Përshëndetje të dashur miq, ja ku takon përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valpuna. Receta që kam zgjedhur sot të gatuaj për ju të dashur miq është patligjana të zi, të mbushur me perime. Përbërësit që duan për këtë recetë janë 800 gram patligjan të zi, është koha shumë e mirë dhe është koha fiks për patligjanat e zi tani. Prandaj edhe unë kam zgjedhur pikërisht sot këtë recetë, sepse është një recetë shumë e shëndetshme. Kemi zgjedhur 6 kokra qep ose 1 kg, por unë kam llogaritur çdo patligjan zi nga 1 kokër qep. 6 kokra domate, pra, domatet i kam zgjedhur të buta. Kam marrë edhe 6 speca, por këtu janë 7 sepse janë shumë speca të veçën, prandaj janë 6 speca mesatar. Çdo patligjani i korrespondon 1 domate, 1 spec edhe 1 qep. Kam zgjedhur 2 karota dhe 1 kungull, pra, sepse shkon shumë me mbushjen e tyre, dhe majdanoz, unë kam një tuftë të madhe dhe ju ja sugjeroj shumë sepse majdanozi shkon shumë me patligjanin e zi. Edhe hudhra, ju duken pak si shumë, por çdo thelbi hudre do ta futim tek patligjani i zi dhe njëkohësisht pjesa tjetër do të ngjirin tek mbushja. Unë kam zgjedhur edhe 80 gram djathë të bardhë, do ta fusim tek patligjanat e zi si japin shumë shije. Kemi 150 gram orez, e kemi larë dhe pastruar dhe bërë gati, edhe vajin, kripen, piperin e kuq. Pra, këta janë përbërësit që duan për këtë recetë. Fillojmë nga puna. Puna e parë do të merremi direkt me patligjanin. Pra, e kemi larë mirë, kemi hequr ishtin dhe tani do të bëjmë përgatitjen. Pra, do ta dajmë në këtë mënyrë. Nuk do ta çojmë thikën deri në fund, sepse nuk do ta shkuqim patligjanin, dhe do të bëjmë heqjen e mbushjes me kujdes nga mrena, pra. Lëkurën e krahun e poshtër nuk do ta presim, pra, sepse do t'ja ruajmë formën. Në majën e thikës heqim mbushjen e patligjanit nga mrena. Në të dy krahët. Nuk do ta heqim me lënë vetëkurën, do ta lëm edhe një pjesë të patligjanit, pra. Do ta kriposim me krip, me dorë, pra, kështu do ta marrim kripën dhe do ta lym patligjanin nga brenda. Ta fërkojmë kështu, pra, në mënyrë që kripat e veprojnë edhe t'ja heqin errësirën, por njëkohësisht edhe patligjanit të marrin sasinë e kripës që të kenë shije në gatim. Kemi zgjedhur dhe tavën që do t'i vendosim. Dhe do t'i kripim dhe t'i vendosim tek tava. Kështu do të veprojmë për gjithë sasinë e patligjanave, pra. Do ta ndajmë në mes. Nuk do ta çojmë thikën deri në fund, pra. Do t'ja heqim pulin nga brenda. I kemi kryposur dhe i kemi bërë gati për mbushje. Tani vazhdojmë me procesin e dytë, që është ngrirja e patligjanave, zemrës e patligjanave. Mbaruam me pjesën e patligjanit. Tani vazhdojmë me qepën. Qepën do ta bëjmë në blender, por do ta bëjmë jo qull, pra. Do ta bëjmë në pjesë që të dalin në formë kubike, pra, që të dallohet qepa. Shikojmë qepën, pra, është bërë fix. Në këtë mas, pra, nuk do ta bëni qull. Do t'ja ruani formën që ka qepa. Kështu veprojmë edhe për sasinë e qepës tjetër. Vendosim tigonin në zjarr, pra tigonin që kemi zgjedhur që na zon masën që na duhet për mbushjen e patligjanave të zi, dhe bëjmë sasinë e hedhjes së vajit në bazë të personave që do të gatuim dhe sasisë që do të bëjmë, pra. Do të hedhim 5 lugë vaj. Vaj ulliri gjithmonë. Pesë lugë vaj. Do hedhim edhe sasinë e qepës.
dhe I vendosim të skuqin pra. Gjithmonë derisa ta marrin ngjyrën që kemi thënë, ngjyrën e floririt, pra. Do të grim specin. Edhe specin ta bëjmë në blender sepse e bëjmë më shpejt pra. E ndihmon pra. Pra nuk do t'i hedhim në copë të mëdha, sepse nuk I grim blenderi, bllokohet. Pra nuk do t'i bëjmë shumë, do t'ja rrëjmë formën. Edhe karotën e kemi larë, e kemi qëruar pra, dhe kemi bërë gati. Pra shikoni si ka bluar. Tani kungullin do ta grim nuk do ta futim blender pra. Do ta grim me kubik vet, sepse është I bukur, I njohur. Tani hedhim edhe këto tek pijata dhe I kemi të gatshme të gjitha që ta bëjmë recetën sa më të shpejtë. Pra dhe qepa, siç e shikoni, është skuqur për mrekulli dhe ka marrë ngjyrën fiks që ne dëshirojmë. Tani në këtë moment bëjmë hedhjen e partizanit të zi, pra që I kemi gryer në kubik. Zemrat e partizanit të zi. I skuqim edhe këto më mirë. Tani bëjmë edhe hedhjen e specave, që I kemi gryer edhe këto në kubik. Tani bëjmë gryerjen e majdanozit. Pra tani do t'i hedhim edhe kumujt, do të hedhim karotën, kumujt të gjitha pra. Edhe kumujt edhe do t'i përzim të gjitha së bashku. Domatja është e butë dhe mund të ngjeshim, pra nuk ka me vështirësi. Dhe thash, 3 domate do të hedhim këtu dhe 3 domate tjera do të hedhim tek partizana direkt tek tava, në mënyrë që ta eliminojmë sasinë e ujit, pra që mos kemi ujë fare. Tani do hedhim majdanozin, sepse nuk do ta lëmë për shumë minuta. Domatja është ujë dhe nuk ka nevojë të skuqet fare. Thjesht sa të marrë një vend. Kemi hedhur domatën dhe po zihet për mrekulli. Tani nuk do ta lëmë për kohë shumë të madhe. Do të hedhim edhe sasinë e rizit pra. Të dashur miq të mi, ju tregoj një sekret për këto recetat e mia. Unë recetat e mia I bën me shumë përbërës, sepse I kam në shtëpi në atë moment. Nëse nuk e keni karrotën, kungullin, nuk prish punë fare, sepse receta del me plot shije edhe me plot qirave. Mos hezitoni që recetat e mia t'i leni pa gatuar për një përbërës shtresë. Pra masa është bërë shumë e mirë. Tani do të bëjmë edhe hedhjen e pipirit edhe të specit kuq. Edhe sasia e pipirit në këtë recetë duhet me qenë pak me shumicë, jo sa recetat e tjera, sepse
sepse jep shija. Tani bëjmë hjedhjen e specieve të kuq. Edhe sasinë e specieve të kuq do ta hedhim pak më tepër. Vërtet ka salcë, por speci që i kuq e parom, njëkohësisht e porcion edhe më tepër kolorit pra dhe ngjyra. Tani do bëjmë edhe hedhjen e kripës. Sasia e kripës për recetën tonë do t'jetë një lugë gjelle, pra normale, lugë të gjellës që i përdorit tek familja ime. Ju do ta provoni pra, në fillim nuk do t'i hedhni shumë, dhe do shkoni duke provuar gjithmonë kripën derisa të mësoni me mas siç jam mësuar unë. Dhe do vi një moment, nuk keni nevojë fare që ta matni, por do ta vini direkt. Ajo në momentet. Tani mbushja jonë është gati pra. Do ta heqim nga zjarri. Hudhrën që do ta fusim tek partigjonat e zi, nuk do ta ngrim shumë, pra do ta ndajmë për gjysmë. Të fusim dhe shikoni pra si kanë lëshuar lënë. Kjo do thotë që kripa ka vepruar shumë mirë. Nuk i shpërlojmë fare, sepse ju shija. Nuk kemi nevojë. Të dashur miqtë mi, në qoftë se keni, unë ju sugjeroj që edhe gjithët e dafinës t'ja hedhni kësaj recite, sepse jep shumë shije. Pra i vendosim thelbit e hudrës tek partigjonat. Dhe pjesën tjetër, mos ju duken shumë sepse janë thelbit shumë të vegjël. Tani do t'i hedhim tek mbushja. I përzim në mënyrë që të shpërndani gjithmonë se njësoj. Miqtë mi, mushën do ta bëjmë me lugë të vogël, sepse luga e drunit është e madhe dhe nuk punohet kollaj pra. Të bëjmë mushën. Dhe mos harroni edhe djathin. Nëse nuk keni djath për momentin në shtëpi, nuk ka problem. Gatut receta për mrekulli. Djathi jep më shije, se dhe unë herë gatuaj me djath, herë pa djath. Sot do ta gatuaj me djath, se kështu ka më shije në fakt. Prandaj jo sugjeroj edhe ju që djathi i bardhë shkon me partigjon e zi shumë dhe do t'ja hedhni një fije sa për shije pra. Kështu veprojmë për gjithë partigjonat pra. Tani pjesën e gjellës që ka ngelur, do ta hedhim në anësorët të partigjonave, ose dhe në pjesën e poshtme të tyre, sepse kur të zihet, kjo do të ullet, pra, sepse kemi thënë gjithmonë se perimet janë më shumë ujë. Tani do ta vendosim gjithën e dafinës. 3 kokra të domateve tjera që them. Në fillim nuk do t'i hedhim tek gjella. Do t'i hedhim tani gjithmonë edhe ujin, sasinë e ujit që ja hedh gjellës, e hedh tek tigani që kam gatuar, sepse ka aromën e gjithë masës që kemi përgatitur. Tani do t'ja bëjmë hedhjen tek tava të sasisë të domates pra, që tham në fillim, dhe nuk do t'i hedhim ujë fare. Tani në jo me kote kemi zgjedhur domaten, ta hedhim në këtë moment, sepse domatja e lën zgjellën të zihet shumë mirë dhe njëkohësisht nuk e djeg pra, e bën zëvendësimin perfekt të ujit. Pra, tava jonë është e gatshme për furrë në temperaturën 250 gradë dhe do ta shikojmë deri në momentin që partigjonat janë pjekur, pra dhe do të bëjmë rrotullimin e tyre në anën tjetër. Nuk po e them kohën fiks sepse ndryshon në bazë të stufës, në bazë të korrentit dhe në bazë të tavës. Tava jonë sot është shumë e trashë. Pra të dashur miqtë mi, edhe receta partigjonave me përime, ja pra sa ka përfunduar, duke ju falenderuar shumë për ndjekjen që më bëni. Mos harroni të bëni subscribe te kanali im dhe shihemi së shpejti në video në radhës. Mirupafshim!